Po te, a i din përgjigjet? Sa i e mirë je me harta, të shohim nëse mundesh mi gjetë shtetet veç prej formës tyre. Ajde, e para? Shqipëria. Bravo. Italia. Italia. Një që tash. Turqia. Okej. Rusia. 2-1. Rusia. Jo. Amerika. Bravo. Franca. Bravo. Kanada. Tani mo. Bravo. Okej. Kujt pja pikën për shokëve? India, Bravo. Okej, hajde shpejt. Australia, Bravo. Kjo? Kosova. E Kosova. Si kena la minutit të fitoj, bravo. Urime, i ke fitu 30 euro, edhe 30 giga interneti, ku ke shumë i mirë me gjeografin. E që internetin mund është me përdor 75 vende të botës. Në Europë, në Ballkan, krejt vende që u përmanë ku dushte. Faleminderit shumë. Faleminderit. Edhe interneti Po te, cilat ka rrit me i gjetë? Komento poshtë.